Jam do kinë se frajera që në përqeshin neve fetarve. Qka e në? Kinë se frajera, kinë se... A, dhe me thonë tipa kështu që e Po, bëjmë. që në përqeshin neve fetarve. Ja, shive. Nuk ban me, dhe me thonë, e billahi wa ajatihi wa rasulihi kuntum testehziun, ama Allahun, pejgamberin, edhe ajetet e Allahut keni qenë duke luajtur? Dhe Allahu thot pasi kat kefar tum ba de imani ku vetëm se ju keni dal nga feja pasi që keni qenë musliman. Këta që janë mangu, pa këta që po thonë ju frajera, edhe unë e di këtë fjalë që thot, frajeri thonë një djalit që nuk ka lidhje as me kamp, as me feja, as me familje. Ati i thonë a frajerne. E nuk ka frajer pëse ka farmerka. A pëse e ka ishin, për shembull, 500 dinar, a pëse i ka sizat 100 dinar, ka frajer. Frajer a pëse banë mangu, e dikur e ca. Kur ta shof nesër e ka rrejt dikush. Prap s'merë vesht. Prap bëhet frajer, e ti. Frajer amë në aspekti negativ. Jo, banë frajer. A të regjone si. E kam të gjuhë njërë më dhe feridin. U me të janë, po për dhe në duhet me qenë frajer. Ama disi frajer. Mu që u me folë sa bajnë. Edhe me shku me punu. Edhe ku të vishë që shpia lam me qenë. Me fitu parë në gjërës. Edhe kjo frajer. Ama kjo frajer. Në aspektin pozitiv, a i tjetëri që i shonë trit, pëse falën, që i shonë trejat, pëse shkollohën, që i shonë vajzët, pëse janë me shamia, a i valla nuk o frerë. Ma një amen, që të njerës kanë me dështu në këtë bodë. I shonë Allah dhe i shonë ju zonë. E nëse musliman asë një herë nuk godzim me mendu keqë. E lusim Allah dhe ju zonë ata edhe neve. Vëzëm.